Forcat armatosura të Gjermanis Bundeswehr, përmes njoftimi për media, kanë bërë të ditur se si rezultati përkisimit të situatës së sigurisë në Kosovë, Gjermania do të rrisë numrin e forcave të saj që janë në Kosovë në kuadër të KFOR-it. Ky kontingjent gjerman i kompozorisë do të zbarkojë në Kosovë në pranverë. Bundeswehri bën një kontribut të rëndësishëm në stabilitetin dhe sigurinë e Kosovës përmes KFOR-it. Gjermania është shteti i parë që do të rrisë përkushtimin duke dërguar forca shtetësore kompozorie, thuhet në njoftim. Nga 80 ushtarë gjermanë janë aktualisht në Kosovë, në kuadër të KFOR-it. Numri i tyre do të shkojë në 300 së bashku me stafin mbështetës. Për këtë çështje ka folur edhe gjenerali gjerman Bernd Schut, duke thënë se trupa shtetësore gjermane do të zbarkojë në Kosovë në pranverë, duke dhënë detaje për forca shtetësore që do të vinë në Kosovë. Schut ka thënë se ato do të bëjnë patrullime, detyra të sigurisë, dhe në rast se do të jetë e nevojshme dhe të përshkallëzim në rast të trazirave dhe protestave. Portofoli i tyre i detyrave përfshin patrullimet, detyra të sigurisë, dhe në rast se është e nevojshme dhe përshkallëzim gjatë protestave dhe trazirave, shpjegoi gjenerali Schul. Bundeswehr njoftos se shtimi i trupëve gjerman në Kosovë, në selinë e KFOR-it, është pritur tepër mirë. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Xhavit Aliti, ka komentuar deklaratat e ministrës së jashtme, e cila sulmoi Ashpër Lajçak. Se ka dështuar në procesin e dialogut, absurdi i cilëson Haliti kritikat e kërvallës ndaj perëndimit. Haliti është shprehur se Bashkimi Evropian, ashtu sikur se dhe Amerika, kanë bërë shumë për Kosovën dhe ata po vijojnë ta mbështesin. Sipas tij, ndërkombëtarët po përpiqen ta zgjidhin çështjen mes Kosovës dhe Serbisë, dhe se sulmet të tilla nuk kanë vend. Qëndrimet e kërvallës janë më shumë për qëllime elektorale. E dim çfarë kanë bërë për Kosovën dhe cili është impenjimi ndaj saj. Ne kemi vërejtjet tona, do donim që të na pyesnin. Por e vërteta është që ata po përpiqen në variantin e tyre duke zgjidhur problemet e të dyja palëve. S'kemi pse kërkojmë dhunë kundër Serbisë, as nga BE-ja, as nga Amerika, tha Haliti. Në anën tjetër, analisti Dridor Arifi thosë se sulmet të tilla përdoren nga qeveria Kurti për politikë ditore, ndërsa thekson se perëndimi duhet të bëjë më shumë për rrugëtimin evropian të Kosovës. Çështja e politikës ditore që ndodhi me Gërvallën. Historia na ka dëshmuar që me kriminal të luftës nuk ka paqe. Derisa ky mentalitet është në Serbi, do të ketë paqe dhe as integrim. Perëndimi duhet jetë më i vendosur, të avancoj Kosovën më tutje në integrimin në BE, tha Arifi. Ambasadori Gjermanis në Kosovë, John Rose, ka folur lidhur me sulmin terrorist në policisë e Kosovës më 24 shtator, ku ka thënë se Bajnës ka ndryshoj gjithka. Rose ka thënë se veta i, asë nuk i ka imaginuar se do të ndosit i shka e tjil, derisa ka rëkuar që autorit të dalin para drejtsis dhe të ndryshkohen. Këta nuk kishin qyvetar të pagënaqër, por kishin raketa hedhës, automatik dhe granata. Jemi ende në kërkim të autorëve të dyshuar që duhet të dalin para drejtësisë. Vetëm Milan Radojtić tha se është përgjegjës, por ende nuk ka përgjegjësi. Nuk mund të pranojmë pranimin e mosndëshkimit. Nëse kryen një krim, duhet të gjykohesh. Shpresojmë se Serbia është duke punuar në këtë, ka potencuar Rod. Ambasadori gjerman bëri me dije se Gjermania do të ashtojë praninë e saj në Kosovë me një kontingjent nga maj. Ajo që duam është paqe dhe stabilitet. Sulme si ky janë saktësisht e kundërt e kësaj. Nëse nuk dënohen autorët e sulmit në Bajnsk, si mund të rritet besimi mes dy vendeve? Kjo ishte një punë e madhe dhe me të vërtetë autorët duhet të ndëshkohen, ka deklaruar Rod.